Po mbjetën polaku në Sarandë të dyshimet e para. Një ngjarje rënd ka ndodhur ditën e sotme në qytetin e Sarandës, ku një 37 vjeçar polak ka ndruar jetë. Burimet nga policia bëjnë me dje se rreth orës 17:50 në spitalin e Sarandës ka mbërritur për ndihmë mjekësore shtetasi polak RJ 37 vjeç. Ky fundit ka ndruar jetë në spital, dyshohet si pasojë një arresti kardiak. Grupi hetimor po punon për sqarimin e plot rrethanave të ngjarjes.